Mirungesi cane. Mirëmëngjesi Brikina për ti në studio, mirëmëngjesi për gjithë teleshikuesit. Gane, fillimisht, po çfarë moti do të mbaj sot? Po Brikina, si pas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, sot do të kemi mot kryesisht të vranët dhe vende me riga të shiu. Temperatura minimale pritet të jenë ndërmjet 9 dhe 11 gradë Celsius, ndërsa maksimale ndërmjet 14 dhe 17 gradë Celsius. Po ashtu do të fryjë erë nga veri perëndimi e lehtë deri në mesatare. Me temperaturën minimale 10 gradë Celsius dhe maksimale 16 gradë Celsius, do të jenë Prishtina, Peja dhe Joniku. Istogu dhe Malisheva, temperaturën minimale do të kenë 11 gradë Celsius dhe maksimale 16 gradë Celsius, ndërsa Mitrovica maksimale do të ketë 15 gradë Celsius. Në Prizren e Gjakov, temperatura minimale pritet të jetë 11 gradë Celsius dhe maksimale 17 gradë Celsius. Vazhdojmë në Dragaş, ku do të jetë temperatura me ulë të ditës, minimale 9 gradë Celsius dhe maksimale 14 gradë Celsius. Ferizaj e Gjilan, temperatura minimale 10 gradë Celsius dhe maksimale 16 gradë Celsius. Edhe në Besian e Kamenis, temperatura minimale pra do të jetë 10 gradë Celsius dhe maksimale 16 gradë Celsius. Brikena, pra këto do të jenë temperaturat sot gjatë ditës në vendin tonë, si pas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës. Do shta vlenë të theksot me qinë se nesër fillon edhe java tjetër, si pas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, parashihen me kushtet të mira meteorologjike, pra do të kemi temperatura mbi 20 gradë Celsius. Ky gane, dhe sigurisht që shiu do të ndaloj gjatë javës që vije, si pas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, nuk do të ketë rreshura ndoshta, apo? Por vetëm është lajmëruar që do të ketë Po dhe do të mbaj pikërisht, një pra, do të motimi. kemi edhe temperatura më të larta. Gane, po ndonjë ngjarje që ke veçuar për sot? Në muajin për ndërgjegjësim ndaj kancerit të gjirit, sot në kryeqytet do të organizohet ecje, vrapim e aktivitete në mbështetje të grave që kanë kaluar përmes kësaj sëmundje. Aktiviteti nis në sheshin Skënderbej nga ora 12 deri në ora 15. Prikena, pra, ka sa i përket ngjarjeve dhe parashikimit të motit për ditën e sotme. Faleminderit shumë për këtë paraqitje të ëndën. Miru takofshim pas programit të mëngjesit.